Një çështje tjetër e cila rënën Islamin dhe imanin, shkatron besimin, është kur ndokush ka bindje dhe konsideron se ndonjë udhëzim tjetër përpos udhëzimit të Muhamedit është më i përsosur, është më i drejtë, është më i qelluar dhe udhëzimi i Muhamedit është më i mangët, nuk është i qelluar, atëherë kjo rënën Islamin në tënsi dhe imanin. Këtu nuk ka mu islam dhe iman, nëse dikush besan dhe konsideran se udhëzimi i një personi tjetër është me i kompletuar, është me i përsosur, është me i qëluar se sa udhëzimi i Muhammedit sallallahu aleyhi vësallem. Një qështë tjetër e cila e rënën dhe shkatron islamin dhe imanin, është kur dikush gudzon të pretendon se aj bën përjashtim prej dispozitave fetare dhe autoriteti i dispozitave fetare, respektivisht autoriteti i Kur'anit dhe autoriteti i mësimeve të Muhamedit sallallahu alajhi nuk vlen për atë njerëz. Nëse dikush e konsideron veten të ktill, atëherë kjo konsiderohet dalje nga feja dhe kjo bindje njeriu, kjo bindje njeriu t'ia shkatron dhe ia rënon Islamin dhe imanin e tij.